Në ambientet e bibliotekës Marin Vajleti, Shoqata Shkrimtarve të Shkodrës organizoi promovimin e romanit Kur do të vi ajo ditë dhe të vëllimit me tregime e novel zbukuruesi i qytetit të shkrimtarit shqiptaro-amerikan Shqyqërim Mollaj. Romani vlet për tranzicionin shqiptar që nuk po ecën, flet për Shqipërinë që ka ndryshu, por nuk ka përparu fare, për mendimin tim, si e shafon nga largë. Me qa shofun sot, kjo është mati e për fasad, e mrapa nuk e shof se po nuk ka industri, s'ka pun, njerëzit, kafeneve, gjo që mund bën qudi në kontrast me atë që unë jetoj atje në Amerikë. Novela, ka një personaj është njoftë në qyteti Shkodrës, cilët moshe e me ka njoftë gjithë, sidomos gratë. Ky është një me emrin Haki, s'pa ja themi me emrin. Ky ka shit për vajzat e gratë, ka shit zbukurime, si janë lapsa për betullë, për qerpik, kuqbush, për flokë. E i madhën në përgjepa se ishte kontrabande, i shqitë me një tezë këtë varun në qafë. Mirë po kjo u bëha pak i pa dishërushë, e fushin më rranë, për gratë e shefave e zërshin një ashtë, sëpse ata ishin klientit këtë këti. Shkrimtari Shqyqërim Mollaj pohon se romani Kur do të vi ajo ditë, përmban tranzicionin dhe mundimet e shumta të shtetit ton shqiptar. I pyetur për mesazhin që tenton shkrimtari të përçojë tek lexuesit, ai shpreh se pavarësisht problemeve të vendin ton, beson tek përparimi i mëtejshëm i shoqërisë shqiptare. Politika ne ka sjell gati viktim njerëzit, popullin. Sepse sa vjen njëri i heq nga puna i fshin, nuk jep shpresë për të ardhmen, janë iluzione, po kështu vjen tjetër, po edhe ai kështu vazhdon. Më duket se kjo s'po marrën kurrë. Dhe shqiptarët e presin, unë titulli është Kur do vijë ajo ditë, shqiptarët presin, jo tashti, edhe 45 vjet, edhe sot 27 vjet presin Kur do vijë ajo ditë që s'po vjen. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin shkrimtarë të ndryshëm të qytetit të Shkodrës, por nuk mungoi edhe fjalimi i kryetarit shoqatës Skënder Temali, i cili falendoi shkrimtarin për këto dy promovime mjaft në vlerë për vendin tonë.